E për Partinë Demokratike të Kosovës, kufijtë e saj janë në vijat kufitare, nuk janë te Ura e Ibrit. Albin Kurti s'ma ka vra babën, mu as kërkuj prej Partisë Demokratike. Jemi të gatshëm si parti politike me respektu Kushtetutën e Republikës Kosovës, ligjin e Kosovës, në bashkëpunim të plotë me aleatët tanë me të cilët e kemi çliru Kosovën. E për Partinë Demokratike të Kosovës, kufijtë e saj janë në vijat kufitare, nuk janë te Ura e Ibrit. Ju e dini shumë mirë pompozitetin që ka bo partia në fjalë ose Lëvizja Vetëvendosje me kryetarët e komunave. Dhe sot ti kryetarët e komunave i ke serb atje. Kemi pas debat në këtë studio bashkë me juve dhe me parti tjera politike për luftën që është ba për të instalu ilegalisht kryetarët shqiptarë atje. Ku jemi sot? Po me simbolet Kosovës? Çka kemi bo sot? Ku jemi sot? Sot jemi nën masa, nuk ta hap derën askush, na jemi izolu sot as me Shqipërinë, s'kemi marrëdhënie të mira bashkëpunimi. Dhe kjo është e pafalshme, Kosova nuk guxon edhe ma tutje, Kosova po zbrazet. Unë asnjëherë nuk e kam ngritë zanin pse kam diçka problem personal me Albin Kurtin. Albin Kurti s'ma ka vra babën, mu as kërkuj prej Partisë Demokratike. Ne sot e ngrisim shumë zanin sepse Albin Kurti po e vret shpresën e Kosovës. E shpresa e Kosovës nuk vritet me pushke me armë. Shpresa e Kosovës vritet kështu, duke izolu. Duke e varfru, duke e sundu, duke shkatërru policinë, duke shkatërru ushtrinë, duke shkatërru tentu të luftoj çdo ditë gjykata. E ka shtri n'veri, në cilin veri e ka shtru? Që të veri të sodit. Tani, unë nuk kom marrë këtu me i komentu çka thojnë ata. Unë kom marrë me folë për realitetin dhe për nevojat e kohës që janë po për Kosovën. Dhe nevojat e kohës për Kosovën është që Kosova sa ma shpejt dalë nga sanksionet në cilat është sot, të vazhdoj punën drejt zhvillimit ekonomik, drejt ngritjes e mirëqenies dhe ta kthejmë dëshirën për të jetu në këtë vend.